Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Angela dhe videoja e sotme do të jetë gjithmonë një video ASMR, por make-up-i është pak më ndryshe për shkak se sapo kam filmuar një tutorial për make-up për faqen time të Instagramit dhe sapo mbarova grimin në fakt për të kam 2 orë që merrem me këtë. Sa po e përfundova edhe mendova duke qenë se e kam bërë make-upin dhe jam e lyer pse mos ta bëj videon me këtë make-upin, kështu që është pak më dramatik, kam ato që pikët, por s'ka problem. Duke qenë se kjo ideja më merrti ndërkohë që po e bëja këtë make-upin, videoja do të jetë ku unë do të tregoj paletat që unë kam në koleksion. Për të sa mund tjetë e mërzitshme, por këtë do të bëj video sot. Dhe pa unë burko se nuk do të zgjatëm se janë shumë paleta dhe nuk duaj që të mbasë kohë duke folur, po filloj nga më e vogla deri tek më e madhja. Dhe më e vogla është kjo këtu. Kjo më duket se ka qenë një nga çantat e Ipsit që ka marrë, më duket. Është kjo këtu. Është cute, dhe më thënë ka ca ngjyra neutrale, është perfect për ta marrë me vete në çantë dhe ke të gjitha ngjyrat që të duan për të bërë shpejt e shpejt një make-up look në që se jetu i në hurry, duke nëzituar e tjere të tjere. Dhe kjo është nga firma, mendoj, Liss, Lower East Side. Nuk e kam gjuar ndo njërë më përpara si firmë, por që nuk e kam tërbet. Ka qenë në Ipsy's bag. Tjetra janë 4 të tila, këto i preferoj shumë, të 4-ta. Janë nga Estate Makeup dhe kjo quhet On Wednesdays. Dhe e para që hapa, ka sërish ka 4 tone, 3 prej tyre, 2 prej tyre janë kafe, një është me pak shkëlqim. Dhe ka këtë ngjyrë në të kuqe që është për ta thyer, për ta bërë make-upin pak më të lezetshëm. Duket që nuk i kam përdorur sepse këtë periudhë nuk kam bërë. Ky është make-up i dytë që bëj këtë periudhë, kështu që është e papërdorur që kur është marrë. Tjetra është e njëjta markë, kjo quhet Foxtrot. Dhe kjo është e preferuara ime nga këto. Është perfekte për dimër. Ka të gjitha ngjyrat e kafes, më thonë 3 për tyre. Edhe ka këtë ngjyrë shtarake, nëse mund ta quaj, që më pëlqen shumë shumë dimërore, është style. Është cute. Edhe këtë se kam përdorur akoma, siç mund ta shikoni, por që më pëlqen shumë nga gjithë nga këto të katërta, kjo është e preferuara ime. Okay. Tjetra quhet Peach Punch. Ja, dhe ku e ka emrin këtu. Okay, kjo që ka vojtë për të hapur. Këto janë ngjyrat e paletës tjetër, këto janë pak më verore, nuk e shikoj dot veten që ti vendos këto ngjyra në dimër. Edhe është kjo lilaja, këtu e lehtë, jo shumë e fortë, janë këto ngjyrat pak si në portokalli, është shumë cute për në verë ose pranverë. Edhe fundit nga ky seti me këto katër paletat është Merbaib, mendoj se kështu lexohet. Dhe
këtë e kam përdorur pak njëherë. Ka ngjyra të lezetshme. Kjo bëqelli është kështu pop of color sa për të qenë aty. Edhe këtë më pëlqejnë, janë shumë cute të katërta. Këto sërish janë perfect që ti marrësh me vete në çantë edhe të bësh make-upin duke ikur dikur. Është super. Paleta tjetër, më falni nëse ndonjëra nga këto ka njolla ose kështu, por janë paleta, supozohet të bëhen pisë nëse përdoren. Kjo është nga Jelly Pong Pong Cosmetics. Dhe quhet Woodland. Kjo është nga paletat e vogla që kam. Kjo është ndër të preferuarat e mia. Së pari ka pasqyrë, nuk po vë tregoj se kam ring lightin para dhe ju verboj. Edhe ngjyrat që ka, unë i përdor jashtëzakonisht shumë në dimër. Dhe ato që unë kam përdorur janë kjo këtu, kjo edhe kjo. Dhe këto të treja më pëlqejnë shumë, sepse kam edhe disa veshje që kanë të njëjtat ngjyra si këto. Edhe kjo më pëlqejnë shumë. Është kjo nga Catherine Girl, quhet Kindness, dhe kjo ka një pasqyrë, ja ku jam unë aty të pasqyra përshëndetje. Edhe ngjyrat e kësaj paletës janë pak më të guximshme, në kuptimin që përveç ngjyrave nude që ka, ka edhe këto pak më glam, le të themi, duket që se kam përdorur për lloj të parë. Pse si kam përdorur që të paletë? Unë fokusohem në 2-3 paleta dhe gjithë të tjera pastaj janë thjesht aty. Edhe këtë e kam përdorur një herë, këtë e kam një ose dy herë, nuk kam bëjë më të mirë. Edhe këto kam përdorur, të tjerat nuk kam përdorur ende, por që do t'i vi dita. Okay. Këtë tjetërin që do të tregoj tani e kam treguar në një video të më parëshme dhe është mund të themi që është ndër të preferuarat e mia. Ka edhe kjo ka pasqyrë, po e sendetje prap. Edhe ngjyrat e kësa janë, nuk kam fjallë, do më thënë, të gjitha janë shumë vibrant. Edhe këta përdora për një look që bëra për dje, në mund ka boj para 2-3 ditë. Dhe kështu, kjo është. Nuk po zgjatem shumë me këtë se kam treguar në një video të më parëshme. Dhe kjo paleta që po tregoj tani ishte në një video të më parëshme. Kështu që edhe me këtë nuk po zgjatem shumë. Është kjo. Më pëlqen shumë Color Story që është zgjedhur për paletën. Dhe ndër të preferuarat e mia është kjo këtu, se nuk isha asnjë paletë që të kishte një ngjyrë të ngjashme me këtë. Dhe për kuriozitetin tuaj, për make-upin e sotëm, për të bërë këto të hertat në skajet e syrit, kam përdorur këtë ngjyrën këtu, që quhet Boo and a View. Por që të gjitha ngjyrat i ka super përtime, më pëlqen shumë. Okay. Tani këtë jemi të ka këto
këto paletat janë nga Estate që tregova pak më parë. Edhe kjo është paleta Baby Girl. Paketimi është shumë cute, ka këtë qellin rose me ato rete bukra aty. Këto detajet e floririt shumë cute. Edhe kjo ka pasqyrë. Është një detaj shumë I rëndësishëm, sepse do doja që ta mbaja kështu paletën, ndërkohë që lyem edhe shikojmë në pasqyrë në të njëjtën kohë. Edhe kjo është paleta. I ka shumë të mëdha këto. Shifë sa e madhe është ajo. I ka shumë të mëdha tonet. Edhe nuk kam përdorur shumë nga kjo, të them të drejtën, kam përdorur këtë dhe këtë. Zakonisht I kam përdorur për dita, kur shkoj në punë. Edhe diçka tjetër, disa nga paletat duken, sikur nuk jam përdorur, por në fakt janë përdorur. Edhe unë si është jam shumë deshme kur I përdor marë nga të tonin e marë shumë e kujtes sepse më pëlqen shumë paletat edhe nuk dua që t'i prish Der, kjo tjetra është një nga paletat që më kam përdor më shumë është përsëri nga Estate Makeup kjo quhet Sugar Daddy edhe ka këto që shkojnë në fakt me emrin e paletet ka këto faturat këto ka kuptim okej, pastaj në momentin që hap paletën sërish është pasqyra dhe kjo duket që është përdorur okej, kjo është paleta ka shumë tone të bukra e kam përdorur shumë në mëngjes kur iki për punë kam përdorur këtë kam përdorur këtë edhe këtë edhe këtë Dhe është një nga ato paletat që ti thjesht momentin që I duke nxituar po bësh gati në mëngjes edhe mendon apo po çfarë do bëj tani do të bëj make-upin shpejt e shpejt dhe ti thjesht merr një paletë që ka çdo gjë aty brenda që ti mund të duhet për të bërë një make-up për ditëshmëri dhe kjo është ajo që unë kap gjithmonë pastaj ups kjo paleta tjetër është nga Violet Vase e kam treguar në një video pak më përpara dhe si që duket e kam përdorur 1, 2, 3 4, 5 6, 2 I kam përdorur po dhe se të gjitha të them të drejten sepse më pëlqyen shumë tonet që ka dhe më ka njërë shumë në punë dhe për make-upin e sotëm kam përdorur këtë pjesën e si për me të syrit, kështu që më pëlqen kjo palet. Shikoj pak ngjyrat që ka, I adhuroj unë, e adhuroj ngjyrën lila, edhe çdo ton që ndodhet në këtë palet, është perfekte për mua. Kjo është shumë bukur dhe kjo lilaja këtu kjo është super këtu janë plotësuse dhe më thë nuk janë tamam gjyra lila normalisht por janë plotësuse për të tjerat në momentin që do të bësh një look dhe të duhen disa gjyra pak më të erta për të bërë sfumime apo konturet pjesën e jashme të syrit dhe kjo është super palet Më vjen keq që se kam përdorur akoma. Do të vitita edhe ty. Është nga Scale Cosmetics. Nga Scale Cosmetics unë sot kam përdorur highlighterin. Edhe është adhurim. Nuk e di, s'kam fjalë për highlighterin e Scale Cosmetics.
Paleta tjetër sërisht është dhuratë nga Skill Cosmetics. Është kjo këtu, Neutral Palette. Edhe kjo ka qenë ndër dhuratat e para që un kam marr kur kam ardhur në Amerikë, sepse dua të them edhe diçka. Në Shqipëri kam vënë re që pavarësisht se un kam provuar më përpara të bashkëpunoj me firma shqiptare, kam vënë re që shqiptarët nuk e suportojnë shumë shqiptarët. Dhe në momentin që kam ardhur në Amerikë, kam parë një support shumë të madh nga shumë faqe, duke më vlerësuar punën që bëj. Dhe mund të them që pjesa më e madhe e qërave që unë kam janë dhuratë, vetëm sepse ka faqe të tila që i suportojnë edhe kryusit e veqel. Dhe kjo është një nga paletat e para që unë kam marë dhuratë. Dhe është edhe përgja e përdoru, kështu që mos më gjykoni se e kam bërë si turit e mija kam bërë. Ka pasqyrë sërish. Dhe kjo është paleta. Gjyra e zezë i kam luajtur fen. Edhe prandaj është bërë ashtu. Po, si që mund të shikohet edhe në kamera, pjesa më të madhe të ngjyrave i kam përdorur. Dhe sërish, kjo ka qenë një nga ato paletat që kur bësha gati në mëngjes, merja këta dhe bëja make-up i shpejt-shpejt, se do i kja për në punë. Edhe më pëlqen kjo portokallie, po nuk kam patur mundësin akoma që ta përdor. Të zezën që ka kjo paleta këtu e kam përdorur sot për pjesën e poshtme të syrit, e adhuroj të zezën e kësaj paletës. Dhe kjo do me thënë është paleta tjetër nga Scale Cosmetics. Kjo paleta tjetër është sërish nga Scale Cosmetics. Është një lloj, është një nga ato paletat që kur e shikon thua gjithçka që më duhet e kam këtu brenda. Quhet Summer in the Tropics, dhe makes sense. Ti e heq pak të. Dhe kur e hap, kjo është paleta. Dhe në këtu brënda ke qdo gjë që të duhet për qdo loj make-upi. Është qdo ngjyrë duke filluar nga neutralet, deri tek ngjyrat e ndezura, të verdha, të blut, të kuqe, roz. Dhe në qdo gjë është këtu në këtë paletë, kjo është shumë vibrant, për shembull, këtë të verdhën e kam përdorur, këto janë shumë të. Ke çdo ngjyrë për çdo gjë. Nuk kam përdorur shumë këtë paletën sepse më ka ardhur gati një muaj e gjysë ose dy muaj më parë dhe nuk kam bërë asnjë make-up look që në qershor. Po, në qershor, kështu që kjo është i dyti që bëj. Kështu që shumica paletave të mia janë akoma të papërdorura, që keni shansin të shikoni në gjendin e tyre më të mirë. Dhe kjo është super paletë. Paleta tjetër është kjo nga paska e mërën këtu, po unë e di se nga cila kompani është nga Hidden Jewels Cosmetics. Kjo është paleta Rebirth. Dhe me këtë paletë unë kam për vetëm një make-up look. Nuk kam përdorur shumë. Nuk kam përdorur shumë, për të një datë arsye që nuk kam përdorur gjithë paletat e tjera. Ops. Edhe kjo paletë vjen me pasqyrë. Jam unë aty. Ja ku jam. Ja ku
Këto janë qyrat e paletës, është shumë, është super, dhe më thënë, është kaq cute, kaq e bukur, ka catone shumë të lezeqme, këto, kjo këtu është shumë cute, kjo me këto jetë dhe me këto hënëzat e bukla, është sëri shumë bukur. Por nuk i ka rënë shumë shpesh rasti, sepse janë shumë paleta dhe nuk mund t'i përdor të të gjitha. Mersi të më të njerë kur si përdor të të gjitha. Po vazhdoj me dhurat të tunë. Paleta tjetër, prap është dhurat. Është kjo këtu nga You Can Be Makeup. Quhet Exotic Flavors. Paketimi i kësaj më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Ka shumë ngjyra, ka... është super. Është... nuk di çfarë them, domethënë, më pëlqen shumë paketimi. Dhe... të gjitha e kanë këtë qesën saj natë që e kam. E kam i natë dhe nuk ua heq. Dhe kur e hap, kjo nuk ka pasqyrë. Zakonisht të paletat e mëdha nuk kanë pasqyrë. Dhe sërish, kjo njësoj si ajo paleta tjetër, Summer in the Tropics, është një nga ato paletat që ketë çdo gjë brenda. Të gjitha tonet që të duan, kam përdorur të verdhën, kam përdorur për make-upin e Halloweenit, disa nga në ngjyrat nude kam përdorur. Këto thot që janë neon, po nuk i kam provuar akoma. Dhe kur ka ardhur paleta, në fakt kjo, kur ka ardhur paleta, kjo ngjyra këtu ka qenë thyer. Dhe jam përpjekur që ta vendos prap në vend, më ka bërë pis pak disa nga tonet e tjera, po s'ka problem. Dhe është super paletë. Edhe këtë mentën e kam përdorur. Dhe këtë jeshilën këtu. Është super. Pavarësisht se kam përdorur, ato që kam përdorur janë shumë të pigmentuara. Tepër. Dhe, okay, paleta e fundit. Ishte shumë paleta. Paleta e fundit që do të tregoj, në fakt, nuk është dhurat nga faqe. Është e bjerë, më në fund. Nuk është dhurat. Është paleta e James Charles dhe Morphe-it. Tani ju mos e shikoni që është gjithë gishta, se kjo të regon që paleta është përdoru, nuk është lënë në harrec. Me këtë palet kam bërë pothuaj se çdo gjë në faqen time të Instagramit. Më thënë, në periudhën që unë kam qenë në Shqipëri, e vetmja palet që unë kisha ishte kjo. E jam përpjekur që çdo make-up që bëja t'i bëja me ngjyrat që kisha këtu. Edhe adhuroj këtë paletë sepse është një nga shtysat, le të themi, që unë të vazhdoja të bëja make-up dhe mos të dorëzohesha deri në momentin që erdha këtu dhe kam gjithë këto paleta të dhuruara. Dhe jam shumë krenare me veten time. Dhe kjo është paleta, është e përdorur, të shikoni që është me njolla, me gishta dhe me çdo gjë tjetër. Por kjo tregon që kësaj paletës i kam dhënë shumë dashuri. Dhe kishte ka çdo ngjyrë që mund të më duhet, çdo ngjyrë të mundshme, kështu që ja kam dalë dhe kam për make-up looks edhe vetëm me këtë paletë. Ups, sa shumë që për. Okay. Këto ishin të gjitha paletat që unë kam deri më tani. Kam edhe disa ngjyra teke, po nuk po i tregoj ato se nuk s'ka ndonjë gjë interesante për të parë ngjyra teke.
Edhe shpresoj që mos t'ju ketë mërzitur kjo video dhe të jeni argëtuar, të jeni relaksuar. Dhe me kaq, unë po e mbyll për sot. Faleminderit shumë që më ndoqët. Shpresoj që, siç thash edhe më parë, uroj që të jeni në gjumë. Faleminderit shumë që më ndoqët. Unë me si po pres tani t'ike edhe të heqë këtë make-upin, se kam gati 3 orë që e mbaj në fytyrë dhe dua të laj fytyrën. Faleminderit edhe një shumë që më ndoqët. Dhe shihemi në vitin e radhës. Mos harroni të më shkruani në komentet por se cila nga paletat ju ka pëlqyer më shumë, se cilën nga paletat do doni që të provoni, më shkruani çfarë doni, pa fjalë. Edhe bëni like nëse ju ka pëlqyer videoja, bëni subscribe në kanalin tim. Edhe klikoni tek ajo zile e vogël për të marrë njoftime sa herë që unë të postoj një video të re. Edhe kaq, domethënë nuk po zgjatem, unë se gjithmonë kështu them, nuk zgjatem edhe zgjas edhe 10 minuta të tjera.